Përshëndetje, sot do të përgatisim sanduiqe të shpejtë shtëpie me brumin e bërë vetë dhe do t'i pjekim në furrë për 10-15 minuta në temperaturë të lartë. Brumin e përgatisim me një kokërvez, pak kos, pak sot buke dhe mielin sa të lidhet një brum I tillë, do ta hapim me pec e do t'i pjekim në furrë për rreth 20 minuta. Në këtë rast do t'i lëmë të ftohen e do t'i presim në dysh. Mund t'i lyeni me çfarë të dëshironi bazën. Në këtë rast kemi zgjedhur salcë kosi. E lyejmë me salcën e kosit nga të dy anët, vendosim nga një fletë sallatë jeshile, pak prosciutto apo sallam viçi, disa feta domate edhe për t'i dhënë akoma më shumë shije, pak kastravec turshi. E mbyllim sipër dhe kemi gati. Si u duket kjo recetë? A e keni përdorur dhe ju ndonjëherë të tillë sanduiçi të bërë në shtëpi? Provojeni dhe na shkruani. Ka dalë fantastike, edhe shpejt, edhe shëndetshme.